Besimtarët musliman a gjërojnë sot ditën e 23 të muaj të Ramazanit, ashtu si qdo të premta ta vi në gjamin e madhe të qytetit për të falur të gjuman. Për muajnë e Ramazanit mund të flitet nga pikpamit të ndryshme, shpirtërore, kulturore, letrare, sociologike e të tjera. Kjo është për arsye sepse dhuratat e Ramazanit janë ashtë të shumta, sa që është e pa mundur të përmblidhen dhe sepse kanë forse dhe ndikim të tjithë shpirtëror në jetën e muslimanve, që nuk mund të matet mas një muaj tjetër. Kur hynë muaj i Ramazanit, hapen dyrët e gjenetit dhe mbyllen dyrët e gjenemit, dhe lidhen në pranga shejtanët. Këto fjalë të pejgamberit, si thon dietarët islam, duhen kuptuar në mënyrë të drejtë për drejt, pikërisht ashtu si çan thënë. Pa ashtu në ato fjalë, tregohet në bereqetin e Ramazanit dhe në të mirën e madhe që vjen me këtë. Hapja e dyerve të xhenetit dhe mbyllja e dyerve të xhenemit është shenja e ardhjes së muajit të bekuar të Ramazanit dhe shenja e vlerës së madhe të tij, kurse lidhja e shejtanit tregon faktin se ju pamundsohet shqetësimi i besimtarëve gjatë këtij muaji. Besimtari gjatë muajit Ramazanit duhet të bëj kujdes për veprimet e tij. Duhet të kujdeset më shumë për veprat e mira dhe të ketë motivim shtesë që të veproj, të zvogëlojë gabimet e gjymtyrëve dhe të zemrës së tij.